tregon edhe bën më të zëshëm një fakt që Kosova është aleat i SBA-ve dhe aleat i perëndimit dhe është një ndër faktorët kyç të sigurisë euroatlantike që lidhet me marrëdhëniet me Rusi, me Kinë dhe me çdo faktor tjetër i cili potencialisht mund të aprish mutacionet. Për te kësaj që diskutuam, se thatë është bipartizane si marveshje dhe do të marrë përgjithësit e saj cila do administratë që vazhdo në tutje, në Kosovë sidomos, ma di është shkuar më larkë, që nuk është cilësuar vetëm si një marveshje arritur në një dërmjecimin e presidentit Amerikanë, por është personalizuar me emrin dhe personalitetin e ndërmjetësit, ambasadorit Richard Grenell, pra duke thënë se, pra, parafrazim i debatit, në qofë se do t'ishte dikush tjetër dhe njo një tip me tiparet që ja atribuojnë zotit Grenell, do t'mund t'ishte një marveshje krejt tjetër, do t'ishte dëmshme, është pa përshtatshme për Kosovën. Shikoni të shimë, ju e dini, doli libri, që do të të në lezoa pa paginacion i John Bolton, i Boltonit, i shkëshiltarit të Trumpit, kështu që do të të është problem me i citu faqet, me zhenë se kështu plain tekst. Dhe ajë nuk e tha një fjallë për Kosovë në atë libë. Asë një, një rrëth 400 faqet tekst. Se nuk e tha ajë, po ma vënë, si arroj ajë. Sepse ajë të regonte që ka imponu një agent sigurist të Trumpi, që Kosovën nuk e shë ashtu qëfar ashtë, që është keshë. Në djeta e ka posë pare gjykime, në mëndë pa njërë ma brutale, si kam shefaj, para se me në administratë atjerë, po s'ka rritë sukses, sepse a i ka gjithë nërë bushin, po të ndëgjën të bushin atë, ne i këshëm la durët më ati. Por a e tha një fakt, që lidhej me njërët të dy vjetë e fundit, që lidhej me coptimin e Kosovës. Në dhe teritor për pa që është formule a njoftën që është prërruhe në linjët mesme, dhe ate për motive që janë irrelevante për momentin e ndishte, dhe thëtë, hashimin. Në atë klim dhe u pa edhe zëqët në male pon që aja gjendë ashtu si dëndë të shtyhej, nuk shtyhej. Pra ndaj invencioni, projekti i Grenellit është jashtëzakonisht inventim. Dhe inventiv ku është? Inventiv në gjitha pikat, sepse a i tha, diçka problemet politike, no, problemet politike po i lom në Evropë. Pse e bëri këto? Sepse ajo agent si që dënë të shtyhej, si që dënë në aktert lokal, që mendonin që kanë substrat zjedhore të mjaftushën për të ashtyhet agent në Kosovë dhe në Serbi, nuk shkoj, nuk eci, nuk kom gjdo arsye. Agenda për zidhje politike e cila do të nënkupton të darje. A ishte për coptimi Kosovës. Kjo është një. Dhe Boltoni nuk e ka hjek, nuk hiqet nga agenda problemi i modalitetet zidhjes politike mbetet me OPA. Modalitet. Tjetër. Që i bje mund tjetë nesërsërisht që është ja endarjes, shkëmbimit. Mund tjetë gjdo agent tjetër sepse më varet nga aktert, sa pin uja jo. Në të të më besoj që forma brutale ati projekti për cëptim ka vdek dhe nuk mund të rinjë gjallët në atë formë. Dhe qka? E të ashtë në qështje dëmanë ekonomike. Pjesa po që se e mërë më këshyrë, në më thotë, veri përendimore e Kosovës në dy drejtime, në thotë, në drejtim të Serbisë, Bosnës, dhe të malit zi, ka një stagnacion total ekonomik. Ka, dikur ka qenë autostrada dhe atikut, ajo pjesë ka qenë shambull i livizis qarkullimit njerëzë dhe të madrë. Ta që ajo pjesë duhet me u zbërthy për të realizu integrimi tërsishëm dhe jo shenë edhe dhja Evropa 20 miljard ishte projektet, po të i merën me i po projektet, njërët natërshme në edhe këto që i egzistojnë në marveshtet e Washingtonit, që i financonë. Pra, normal, Serbia përshka këvdhimit fizik dhe të infrastrukturës ma pozitive që e ka egzistu se që i lidhë ma shumë shtetë, se vdhimi fizik i lidhë përfiton ma shumë, do në thotë. O kjo, a duhet i pengoj Kosovës? Dhe pse duhet i pengoj? Më falë, nuk ka lidhë kjo me sovranitetin politikë. Sovranitetin politikë të e kënë në ndorë. Mbetë të shjetë tani realizimi pikave një nga një, do në thotë.
merë cilën dush, për shamull, fizibiliteti. Fizibiliteti, ashtan që do të bëtë për qëllimet e diversifikimit përimi më energjike, ta shumë, apo prek qështet sovranitetit dhe të kufive. Nuk ishtë dasht me prek, sepse s'ka logik, se funim ram mënyra e menagjimit të ujrave ndërkomtarë, pak ka shumë është një praktikë ndërkomtare që është që imësojmë ne studentet drejtë ndërkomtare në vitre dhe nuk në ndryshana, do thotë, mirë, mund bërë,